Mirëmëngjes, mirë se vini në Vilen 24. Uroj të keni nisur një ditë të bukur. Sot e gjërat u shkojnë mbar ashtu siç ju i dëshironi e keni planifikuar. Ne përpiqemi që çdo ditë t'i kthejmë përgjigje pyetjeve tuaja bazike, duke nisur nga ajo se çfarë të gatuajmë sot për drekë, pastaj në bisedat me profesionistët e ndryshëm, përgjigjet të cilat ju kërkoni t'i merrni në mënyrën më të thjeshtë. Mirëmëngjes, edhe ju uroj të kaloni të keni një ditë sa më të bukur, produktive, kreative dhe të shijshme. Patjetër të shijshme. Do japim ne sot. Sot do të përgatisim dy receta, do të bëjmë një tartë me moll, të cilën unë testova. Po. Dilte fantastike. Po ka diçka që nuk e ke testuar ti paraprakisht? Ida sjell vetëm më të mirën për ju. Me të njëjtët përbërës e kam testuar paraprakisht, në fakt bëra një ndryshim. Kisha një reçel kajsish në shtëpi dhe përdora reçelin e kajsive, por sot do t'ua bëj vetë reçelin e mollës, që nuk është asnjë gjë. Do të përgatitet shumë thjesht për t'ia shtuar tartës tonë. Dhe sot do të përdorim petat sfoliat, të cilët janë i gjeni në dyqanet në Ranzi dhe kësaj radhe kanë një ndryshim. Ndërkohë që paketimi gjithmonë ishte me dy brënda, sot e kam sjell me një, pra në të gjitha dyqanet në Ranzi, në frigoriferit ngrirës, do të gjeni paketimin me një pet sfoliat, që do të thotë merrni dy teke ose një, e përdorni dhe nuk ka nevojë që të thoni duhet ta përdor se kam hapur. Po, po ai meraku që është kur bëjmë ato furnizimet edhe diçka është në frigorifer, sikur na orienton drejt asaj që ne duhet të gatuajmë. Ne dëshirojmë të jemi të lirë të gatuajmë atë që ndoshta na ngacmon shijen edhe shqisat edhe duke parë recetat e Idës apo diçka tjetër që mendoni, po, këtë dua ta përgatis, ja ku është paketimi me një ambalazh vetëm me një pet sfoliat, por nëse dëshironi që të përgatisni edhe receta të ëmbla, edhe të kripura, edhe të kripura, jo me dy peta sfoliat ishte fantastike sepse ne e kemi testuar në receta të ndryshme. Është e njëjta pet, thjesht ka ndar paketime. Jo, dy. Plus që flasim edhe për pak më ekonomi për ju që nuk doni të shpenzoni shumë. Dhe thoni, nuk mundem sot marrë dy peta sfoliat, keni një. Janë vërtet peta shumë të mira të testuara nga ne, këtu me qindra herë, se ne, më thënë, recetat që mund të përgatisim me petët sfoliat janë të shumëta. Si të kripur ashtu edhe të ëmbla, role, të bëni byret qka vet, i keni që gjitha mundësit. Po kruasan kemi bërë. Po, të gjitha. Pra të gjitha lojet e ëmbëlsirave që kërkojnë petën sfoliat, ne i kemi përgatitur me këtë produkt të cilë ne gjeni në dyqanet e kompanisë në Ranzi apo në këndet e marketeve që janë dedikuar pikërisht kësaj marke, këti emri të njohur e të madh tashmë në tregun shqiptar, por edhe recetat e kripura. Dhe në qoftë se ju dëshironi, riktheheni për t'i përgatitur, jam e bindur se nëse keni gatuar një nga recetat e Idës me petën sfoliat, nuk e hiqni më nga menuja, nga vaktet tuaja dhe përgatisni atë shumë shpejt, ashtu siç do të ndodh edhe me recetën e sotme. Ida e teston paraprakisht për të sjellë më të mirën edhe më të thjeshtën për ju, që kushdo mund t'a përgatis pa u lodhur fare. Pa u lodhur fare, vërtet. Atëherë, këtu kam dy moll, po, të cilat i griva në rende dhe do të shtoj 200 gram sheqer kafë. Mund të shtoni dhe më pak, mund të shtoni dhe 100. Mund të shtoni dhe 3 moll, sa të keni dëshirë. Edhe në varësi të asaj që do të përgatisim për sa antare, para e dyta, nëse dëshirojnë të ëmbël apo nuk e dëshirojnë shumë të ëmbël, nëse dëshirojnë që të ketë shumë mbushje apo pak mbushje, ne do t'i shtojmë e rregulloni vetë në shtëpi. Ne do t'i shtojmë edhe që ta keni parasysh, ne do t'i shtojmë edhe tahini, do t'i shtojmë edhe arra, dhe do t'i shtojmë edhe mollët e prera në feta. Kështu që do dali shumë e bukur, do dali shumë e mirë, do dali fantastike. Këtu kam sheqerin muskovat, është light muskovat, që është i lehtë, është sheqer kafë shumë i mirë, është që ka përdorim, do më thënë, në kuzhinë mund të apërdorim, mund të bëni dhe ato biskotat e shishme, se unë gjithmonë nga që kam vetë qunin edhe dhëtë përgatis, por sa erë që nëzirë një ushqim për fëmijet, fillojnë kërkesa, ti da nga përgatit më shumë, nga përgatit më shumë, sepse zonjat nuk dinë se qëfar të bëjnë më për fëmijet për të drejt e drejt për fëmijet edhe tekat e fëmijve, por që duhet të ushqehen edhe shëndetshëm dhe ku ka më mirë se sa recetat e gatuara nga duart e mamit në shtëpi. Atëherë, Bruna, këtu do t'a lë mollën që të gatuhet me sheqerin kafë,
shkera, se ky nga qështë i but, bëhet me kokriza, por shkrin me njëherë, të gatuhet me sheqerin kap, derisa të ketë një trajt sire qel. A mund të kthejmë pakës nga kamera Ida, sepse ajo që mundëm të shohim është vetëm ana e tenxheres në këtë moment. Ja, një moment, edhe të mund të shohim trajten që do të marrë. Do ta lëmë që të gatuhet, po, do ta lëmë që të gatuhet edhe do të bëhet sire qel. Nuk ka ndonjë gjë të veçantë. Ja, kështu është dhe i hodha dhe sheqerin dhe do ta lë që të gatuhet. Do të nxjerrë dhe lagështirën që ka molla. Miles do të ulë temperaturën dhe këtë do ta bëjmë në pjesën e dytë në mënyrë që të gatuhet rreth 15 minuta, 20 maksimumi dhe do ta lëmë të ftohet. Reçel molle që unë kam bërë me 2 moll dhe 200 gram sheqer kaf. Po e kam shkruar reçel molle në fillim për ti nëse duan. Po për zonjat që kanë reçelin e mollës gati, le të përdorin atë reçel. Ida thotë që mund ta përgatisim edhe me reçel tjetër, siç e provuar paraprakisht dhe i ka dalë. I shkëlqyer, 4 moll mesatare, 200 gram sheqer kaf, 70 gram ara, 2 luk tahini, kanel, një pecë sfoliat të cilën e gjeni në dyqanet në Randi dhe pak gjalp. Me këta përbërës, do të realizoni një tartë me moll të shkëlqyer. Atëherë, do të shtrojmë, do të hapim petën, do të vendosim në një tavë, do të hapim petën, do të hapim peta e hapur, ne do ta shtrojmë. Do ta vendosim. Do ta vendosim aty. Do të vendosim shtresën me reçelin e mollës që po përgatisim. Do të shtojmë tahini, kjo është në preferencën tuaj, po duke qenë se ka susam, është pas susami, i jep shumë vlera gatimit dhe shkon me mollën. Do të shtojmë pastaj arat dhe në fund do t'i vendosim mollët, feta gjysmë hënë të mollës, të prera holl dhe do t'ja vendosim lart dhe do të shtojmë pak sheqer kaf akoma, kanel dhe gjalp, pak gjalp në mënyrë që dhe mollët të gatuhen me atë gjalpin nga lart dhe t'i japin një shije shumë të mirë, pavarësisht se peta sfoliat ka gjalp vetë. E vërtet, por kjo është ndër ato receta që ka nevojë për pak gjalp, sepse edhe aromat egzaltohen më tepër, ndihen më shumë ato aromat e mollës edhe e kanelës, gjithashtu po edhe i shton shije, duhet themi, përveç se kalorive, dhe ndonjëherë e shkelim pak në një vakt, për hir të shijes më të mirë. Tani përqendrohemi tek receta që Ida e kripur do të gatuaj për ju. Mund i bëj gjithmonë, i përgatis gjithmonë, ju asjell gjithmonë në vëmendje, sepse janë shumë të thjeshta, produktet i gjeni që gjitha në dyqanet e Randit, i shtoni shijen tryezës tuaj. I shtoni edhe larmin, shijen fundjavës tuaj, nëse do t'i përgatisni në fundjavë që duhet marrë një çik më shumë kohë, dhe çfarë janë? Këto janë tacos, po unë i quaj suflaqet meksikane. Do të thënë street food, është ushqimi i rrugës së Meksikës dhe ata i përgatisin në mënyra të ndryshme, shumë të shishme. Ne përpiqemi që t'i përshtatemi pak shijes së tyre dhe kryesisht me produkte të cilat na vijnë nga profesionistët që janë kompania në Randzi. Këtu kemi për të përgatitur tacos, duhet kemi pite të cilat janë. Kemi pitet këtu, që i kemi dhe të buta, të cilat dhe mund t'i pjekim dhe t'i përgatisim, t'i mbushim. Dhe këtu kemi pitet e mistrit, që janë, këto janë taco shell, që shell është guacka, është ajo, dhe më thënë janë, se janë si guacka, janë të forta dhe janë shumë të mira. Po edhe të forta, po edhe formën e kanë të tjilë, që kanë kryuar shtratin e mjaftueshëm për të vendosur mbushjen që Ida do të gatuaj. Ne do t'i bëjmë të dyja sot, Bruna, të dyja, do t'i mbush të dyja. Edhe nëse kishte 3 ose 4 alternativa, të gjitha do t'i prezantoje. Dhe kemi për këtë recetë, do të përdorim mishin e pulës, mund t'i bëni me mish gici që gatuhet, që ka dhe vjame dhe gatuhet nga dalë. Për mishin e gicit keni erëza pa fund në dyqan. Në Randzi, mund t'i bëni me mish viçi. Kjo është erza për kra pule, se më pëlqen ato erzat e krave të pulës, dhe do t'ja shtoj, por keni dhe erza për mishin e pulës, që vjen, ajo erza vjen pak më e verë, dhe keni sepse ka kurkuma brënda, dhe prandaj. Kemi mishin e pulës, kemi këtu kastravec të prerë në kubik, domate në kubik, misër, majdanoz, salc kosi, salat jeshile, dhe këtu kam edhe këtë salcën e avokados, po, që është fantastike salcë avokados, është shumë mirë. Po, salcët i kanë të gjitha shumë të mira. Shiko se ti nxorra dhe të tjera, mos më provoko. Jo, jam e bindur që Ida kur shkon në dyqanet në Randzi ka vetëm vështirësinë e zgjedhjes për të realizuar receta të shijshme, origjinale dhe të veçanta për ju. Megjithatë, kjo është ndër ato receta që të gjithë e duan pa përjashtim, fëmijët edhe të rriturit,
po edhe mosha e tretë ka dëshirë të provojë ndonjë gjë të re, po ku dalet ta provojë, çfarë është kjo recetë? Edhe sa të mira që janë, pite. Sepse ja ku jam, janë perimet, mishi, pulës, sallata, salca e kosit, kështu që pse jo? Edhe i dajë si në versionin, në versionin që i qëndron edhe vendit ton, pra nuk i rrim rob recetës origjinale në çdo hap. Jo, sepse jetojmë në Shqipëri dhe nuk i kemi të gjitha produktet që janë në Meksik. Po e duam edhe ne pak atë shijen tonë, da. E duam, ne i përshtatemi shumë sepse stomaku jonë nuk është nuk i përshtatet kuzhinës indiane që ka ato erzat e rënda, nuk i përshtatet kuzhinës meksikane që është prapë shumë pikante, apo edhe të marrim kuzhinës arabe që ka shumë erza. Na, stomaku jo përshtatet për vendin ku jetojmë ne, ne jemi shqiptarë, ashtu si jemi mësuar, ashtu si jemi ushqyer, që të vegjël kjo nuk do të thotë që të mos eksperimentojmë me kuzhinat e kulturave të tjera për t'i shijuar, për t'i provuar, për të kuptuar se çfarë kanë ndryshe, sepse të ushqyerit është një eksperiencë shumë më komplekse se sa thjesht të ushqehesh për momentin. Megjithatë, siç Ida thot, është e rëndësishme që ne t'i përshtatemi shijes edhe stomakut ton ashtu si është i përgatitur. Bruna, shtojmë vaj ulliri në pigan. Do të shtojmë mishin e pulës, të cilit i shtova krip, i shtova erzat për krapule dhe kam edhe pak limon këtu. Po i shtoj edhe pak limon pakës. Sa për aromën, që është limoni lime, dhe me që jemi, po i shtoj dhe pak lëkur, Bruna, sepse ka lëkur, tjetër, e kam e një aromë shumë të mirë, më të freskët. Ja, unë e preva, por që do t'ja shtoj këshu. Po, mund ta, ishte jashtë ka gjithë që nuk e bënd t'i në kuzhinë. Një hapara, dy hapa mbrapa, me gjitha të rezultati është perfekt, perfekt. Kjo imponuar pak edhe nga një transmitim televiziv që të do edhe të flasësh, edhe të shpjegosh, edhe të organizosh, edhe të gatuash në të njëjtën kohë. Po jem mjeshtre, mjeshtre. Ndërkohë i shohim grafikisht të gjithë përbërësit me të cilët Ida gatuan sot pite meksikane me mishpule, dy gjokse pule, erza për mishpule, salcë me avokado, një domate, një kastravec, pak sallat jeshile, 3-4 lugë misra, 5 lugë salcëkosi, vaj ulliri, krip, piper i kuq dhe pite për taco e majdanoz. Ja kështu. Ja kështu, i shtoj edhe lëngun e gjysmës lajmit në rastin konkret, meqense kemi lajm, megjithatë edhe limon për lehtësi. Edhe pse duhet themi që në këtë me lajm bëhet pak më freskët shija. Dhe është limoni që e përgatisën shumë në kuzhinën e tyre. Bukur, atëherë Ida, do t'japim kohën e mjaftueshme pulës që të skuqet. Tashmë që është marinuar me erzat, lëkurën e lajmit dhe gjysmën e lajmit gjithashtu. Nga ana tjetër, po zjen mollët bashkë. Po zjen mollët bashkë me sheqerin muskovat, po gatuhen, po bëhet një reçel, një salcë, që e nisi doni, se pastaj po doni e grini ju dhe e bëni pure komplet atë dhe lueni dhe bukën, është shumë e mirë. Dhe kur të kthehemi do të vazhdojmë me recetat. Atëherë shkojmë njëherë në një hapësirë publicitare. Mirë se riktheheni tek Villa 24 me dy recetat e shkëlqyera që Ida gatuan sot për ju, një ëmbël edhe një recetë e kripur. Atëherë do të vazhdojmë pak me recetën e kripur. Kujtojmë edhe njëherë recetën e kripur nga fillimi? Po përgatisim pite meksikane, tacos më sakt, kështu quhet në gjithë botën, edhe në Shqipëri tacos, ne i quajmë suplaqe meksikane këtu në shpinë tonë, në vilën tonë. Kështu e ka pagëzuar Ida dhe askush nga ne nuk kundërshton. Këtu kam këto guacka të leti quajmë për tacos, të cilat janë me misër, me mjell misri, janë të gatshme, i gjeni në të gjitha dyqanet e Ranci, dhe si i përgatisim, kemi gatuar mishin e pulës para prakisht, me erza për krap pule i kam bërë, por keni dhe për mish pule në dyqanet e Ranci, ka që për kuq, po kjo i ka që të gjitha brënda, krip, vaj ulliri dhe i skuqa. Dhe do të vazhdojmë me përgatitjen. Këtu kam salcën, ja të atregoj, e keni në gjitha dyqanet e Ranci, dhe është salca për salca me avokado është fantastike, edhe kështu si që është me ato patatinat nachos, një hanë është shumë e mirë. Atëherë, në fund do të shtojmë
salcën me avokado, ka marr pirun që të po, për lehtësi përdorimi. Ja, kështu. Do t'ju tregoj një shembull që mos të vonohemi shumë. Këtu kam mishin e pulës. Shtoj mishin e pulës, të cilin e gatuam shumë mirë. Mund ta gatuani siç është tileto, por edhe mund ta bëni në copëza. Në copëza, siç e kam bërë unë. Shtoj mish pula, nuk i te imbushim, sepse do të kemi problem pastaj për t'i ngrënë. E vërtet. Do të kemi probleme edhe për të shtuar të gjithë produktet që shoqërojnë këtë recetë. Këtu kam kastravecin që e kam prerë në kubik, domate të prerë në kubik. Pra, mendoni të lini vend për secilin nga përbërësit. Ja, unë slash. Pak mistra. Do të habitesha nëse do të lije. Po, pra, po. Me gjitha të secili vendos pak më tepër nga produkti që ka më qef. Pa, salat, unë të pula direkt, salat jeshile, dhe lartë vendosim pak... Ja të marrë një pirun tjetër bruna t'lutë. Duhet salca kanë betur tani edhe majdanozi. Vetëm këta dy përbërës kanë betur për të vendosur tek pitja meksikane që Ida gatuan sot. Dy gjokse pule, erza për mish pule, salcë me avokado, një domate, një kastravec, pak salat jeshile. 3-4 luk misra, 5 luk salcëkosi, vaj ulliri, kri, piper i kuq dhe pite për taco. I shtojmë dhe majdanozin nga sipër. Ja, e shihni që Ida po jep atë prekjen e fundit. Kjo është tre kafshata. Po, jo më tepër se kaq, edhe një shije fantastike. Ida, do të shohim edhe një tjetër teksa e realizon shpejt e shpejt? Po, në fakt doja që momente të caktuara. Doja të bëja që është e njëjta gjë me këto pite të cilat janë. Okej. Të buta? Të buta, po. Ja, andes, duhet të jetë ngrohtë. Ndërkohë që përgatitet kjo, po bëj edhe një tjetër sa të po, sa të ngrohet mjaftueshëm. Se fika pianurën, po duhet ta kisha lëndezur. Ja, sa të bëhet. Po, ja, paralelisht me të ne realizojmë një tjetër tako. Ups. E, mund të ndodhë kjo tani. Që mos të bjerë. Atëherë po marr që këtu. Këdo që të marrësh do të rëshkasë, sepse është. Okej. Shmasa e ngas për të gjitha. Atëherë, ja. Ja, e shohim tani hapa sapi. Shtojmë salcën. Salcën e avokados si fillim. Avokados poshtë. Pastaj vazhdojmë me mishin e pulës. Me qënë se tek e para vendosëm shumë mish pule, tek e dyta do të vendosëm vetëm një shtres. Mund të aprisni kur e skuqni edhe në formë gjatësore dhe vendosëni vetëm një shirit të filet ose pules, ose copëza si Ida i ka realizuar. Tani, kastravec, bukur, domatet, u kam hequr fara domateve, mistra, e kështu, salata jeshile. Jeshile. Një safie. Me salat jeshile. Dhe salsën e kosit lart. Është pak e trash. Ja, kështu. Që jep freskin. Dhe majdanoz. Nuk ka gjë se ra pak majdanoz dhe salsa e kosit. Nuk ka asnjë problem dhe i përgatitëm dy, unë do t'i bëj që të pesta këto që i kam nisur. Patjetër. Megjithatë, ne e përshkruam se si t'i realizoni tacos me fileto pule vetë në shtëpi tuaja me disa produkte karakteristike të kësaj recete të cilat i gjeni në dyqanet në Ranzi. Kjo përsa i përket e recetës së kripur, Ida do të ndjek të njëjtën formë të mbushjes me të njëjtët përbërës edhe tek pitja e butë. Që është e butë, është edhe kjo për... Po? Është soft taco, se shkruan, dhe më thënë është taco e butë. Dhe me të njëjtën metodë, do të përgatisim edhe një... Dhe më thënë me këtë... është ngrohur? është zbutur. Do edhe pak që të ngrohet? Do edhe pak, po. Me gjitha të hapat janë të njëjtët që do të ndjekim nga ana tjetër. Ida gatuan sot një recetë të ëmbël të shkëlqyer. Nisi nga puna duke realizuar vetë reçelin e mollës në pak minuta, mollën e griu në rende, 2 apo 3 kokra i da? 2 kokra të mdhaja, kokra mol, po mund të bëjmë edhe shumë. Me 200 gram sheqer, bukur. Të marrë pak pjatë, se kjo... Dhe gjatë kohës ndërprerjes publicitare, morëm të trajtë
Megjithatë, ju e dini që mund t'i kaloni edhe në mikser, edhe ato do të bëhet një pure e shkëlqyer, edhe për të shoqëruar mëngjesin tuaj të ëmbël me një produkt të përgatitur shumë thjesht edhe lekt në shtëpi. Tani, si fillim Ida, në mes të pites, vendose një shtres me avokado, kremi avokado, salcë avokado, pastaj vazhduam me mishin e pulës, kastravecin në kubik, po, që jep atë shijen e freskët, do me thënë këto vërtet e kanë mishin e pulës, por kanë një shije shumë të freskët. Domatet këtu. E këtu mund ta lëshoni pak më tepër dorën, tek fitet e buta, se janë më të mëdha, edhe misra. Pranojnë pak më tepër sasi. Sallat jeshile. Mund t'i bëni dhe të hapura, si që janë, dhe t'i servirni të hapura. Nëse ju vinë miq, do mi të bëni përshtypje me një gatim meksikan, por i përshtatur në Shqipëri. Bukur. Edhe majdanozin dhe gati për t'i dhënë formën e tacos ose e shërbeni edhe në këtë mënyrë. Kështu, edhe... Edhe ju bëftë mirë. Na bëftë mirë. Jo, nuk po e ha. Jo, nuk po e ha, se të duhet të vjosh nga receta tjetër. Atëre, më lërë mua të kujdesem pak për këtë pjesë dhe të ekspozojmë si çdohet. Unë po bëj punë të shtëpisë, ti gatuaj recetën. Unë do të përgatis recetën, Bruna, ku e lashun kërshërën e kuqe. Ja, kur kam që të hap pak petën sfoliat, e cila, si që ju kam thënë, është ideale nëse petën sfoliat do t'a vendosnit në ngrirje për para se t'a përgatisnit. Do me thënë, ja t'a hapëse paska, do me thënë, nëse ju e përgatisnit tartën, mund t'a vendosnit pak në ngrirje dhe pastaj në fur për t'u pjekur. Bukur. Po e la, ty paketimin që t'a shqipni. Ke vënë mjaftueshëm, apo duhet t'i sfostoj pak në për para? Kam shumë mirë, s'ka gjëja këtu. Të hapë petën sfoliat, sepse është pak më e madhe. Tani, shikojnë si sa e mirë që është. Duket që në sy, një petë sfoliat e mirë, duket që në sy. Ja, si është. Është fantastike, e mbështjel nga gjitha anët me qesë, si asi produkt tjetër që mund të kërkoni në treg. Atë, një që qesën, po nga? Të duhet vetëm letra. Po, po, punët e shpisë. Dhe më duhet letra. Ja. U bëra dhe me mielun, a, sa mirë. Dhe e vendosim petën sfoliat në tavë, ose mund të vendosim në një tavë tjetër. Më të madhe apo katrore? Më të madhe mund të vendosim dhe në tavën katrore. Aty dhe të mbyllim nga anët, po, më mirë, më si tavën katrore. Dhe ne mbyllim nga anët e palosim, do ju atregoj. Ja. Ndërkohë ju shihni të gjithë përbërësit grafikisht, me të cilët Ida gatuan sot një tartë me mollë, reçel molle, 4 mollë mesatare, 200 gram sheqer kaf, 70 gram ara, 2 luk tahini, kanel, një petë sfoliat dhe pak gjallë. Atëherë, po, një moment, kemi këtu reçelin, unë jam bërë i gjitha me plurë të bardhe, ja. Tani edhe unë jam e pak mjel nga duart, që nuk pastroj dot. Me gjitha të pjese punës. Po, e vërtet. Atere, vendosëm se fillim petën sfoliat, e cila i da thot vazhdimisht, e mbani në frigorifer, gjalpi ka nevoj të jetë i freskët, i ftoht për para se të nisim përgatitjen e kësaj recete. Ne e vendosëm në thryezën e punës edhe për tua të reguar, duke qënë se kishte edhe një lajmë të mirë këtë herë që e gjeni edhe në formatin vetëm e një petë sfoliat, sepse më për para në dyqanet në Ranci ka qënë me dy peta sfoliat ambalajji dhe ne ju kemi sugjeruar alternativat të ndryshme si t'i gatuani, por nëse dëshironi vetëm një, ja. Do t'hapim e qelin. Mos ke gatuar pak më Ida. Jo, jo, mjafton. Mjafton sa për shien, sepse nëse i vendosim shumë reçel, ta kesh parasysh dhe kjo nuk fryet shumë dhe nuk bëhet del shumë e ëmbël. Ta kem parasysh edhe zonjat, pra, për ato që e pëlqejnë shumë ta përgatisin me shumë reçel, nuk u dash ka shumë reçel, apo jo? Jo, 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 nuk duhet shumë reçel. Jo, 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 jo. Nuk duhet shumë pak reçel, se ja aty është molla dhe unë nuk e përgatita vet. Sepse duhet sa të lyhet dhe për t'i dhënë atë ëmbëlsinë dhe për të patur një bazë. Po. Mund ta bëni dhe me krem. Në të cilën do të qëndrojnë fetat e mollës, si ke prerë ja ku janë. Ja ku janë dhe fetat e mollës, ja hapim kështu.
Arrat i kemi gati, ndërkoja me një pirun tjetër. Edhe tahini, është gati, gjithashtu e gjeni në dyqanet në Ranzi. Duket që ne kemi mbritur thuajse në fund të këtij paketimi, sepse e kemi përfshirë në receta të ndryshme. Për vlerat që ka, shien karakteristike që jep, veçanërisht në këto recetat e ëmbla, është një ide shumë e mirë, me mollën, me kanelën, shkon në mënyrë perfekte. E spërkasim në përtë me tahini. Edhe pse do të trete tahini kur të piqet, kështu që nuk ka problem, nuk është e rëndësishme që ta hapim si një shtres. Të ketë në të gjithë sipërfaqen, jo. Sepse edhe rëndohet po pati aq shumë, të themi të drejtën. Po. E ka pak shijen e fortë. E ka, e vërtet, do t'je dominuese pastaj. Më shumë do të ndjeni aromën dhe shijen e tahinit, se sa të mollës. Gjë që nuk duhet në këtë rast. Po. Sepse dhe nga vetemri, po i themi tartë me mollë dhe jo tartë me tahini. Po i lë këtu këto. Dakord. Dhe tani do të vazhdoj me arrat. Alternativ tjetër, apo arrat, alternativa më e mirë që kombinojnë me... Ose lajthi, gjithashtu. Arrat kombinojnë me këtë recet. Edhe unë mendoj që arrat qëndrojnë më mirë se gjithçka tjetër me mollën. Edhe të bluara imët. Shtu, të bluara imët. Dhe, vazhdojmë me mollët. Ja të shohim se si vendosen, a njëra pas tjetrës, kështu në të gjithë atë si përfaqen që fillimisht e kemi lyer me reçelin e mollës dhe më pas e kemi spërkatur me tahini dhe i kemi shtuar arra të bluara. E kuptove tani përse të thash që nuk duhet shumë reçel, sepse do shtohen arra të lartë e këto mollët dhe shtresa do të bëhet shumë e trash në të kundërt, këtë drejtë. Kështu. Mund të vendosin në një tavë të rumbullakët, por edhe në tavën katrore. Si që Ida, po vepron, shpejt e shpejt. Del edhe shumë e bukur. Dhe është shumë e shpejt. Do me thënë, unë e përgatita një dark. Aq shpejt, sa nuk e imaginon dot. Ja, kështu. Të gjitha fetat e mollës. Në të gjithë. Dy mollë ishin. Dy mollë ishin. Edhe po mbeti ndonjë Ida, mund ta ham, ashtu. Ja, po ja lë këtë brunës, e kemi një mollë aty. Ja, kështu. Dhe do ta vendosim që ta pjekim në fillim me 220 gradë, pastaj do ta ulim pak temperaturën që të gatuhen edhe mollët mirë nga lart tani. Do të shtoj pak. Tani është për të shtuar kanella. Dhe gjalpi. Dhe pak shëqer kafë që të gatuhen edhe mollët nga lartë me shëqer të karamelizohen. Bukur, marin edhe në gjyrë, po edhe më tepër shije, edhe... Ja, edhe pak shëqer po e marrë me dorë që t'ja shtoj, kjo është i butë fare edhe... është në dorë, kur e ndjenë, është shumë i butë, se është shëqer muskovat. Duket si shëqer i bluar, imët. Kështu shëqer i muskovat. Ka edhe më të erët, unë ka marrë lajtin, e kam si edhe tjetër të erët. Po, duhet të themi që në disa receta, shëqeri që është më i erët, të ndikon në ngjyrën, kekut të themi apo të ëmbëlsirës ju përgatisni. Ju e dini që mund t'i riktheheni sa herë të dëshironi të gjitha recetave që ne përgatisim në Vilën 24 në kanalin tonë në YouTube. Ja ku i shihni të renditura gjithçka sa ndodh në Vilën 24 dhe i riktheheni në qoftë se nuk kujtoni ndonjërin nga përbërësit apo në qoftë se dëshironi që hap pas hapi ta gatuani ashtu si Ida bën. Sepse ndodh që e harojmë diçka, po çfarë i shtoi, jo po se çfarë tha një sekret atyre. I riktheheni dhe jam e bindur që nëse kërkoni tek recetat e organizuara fare lehtësisht tek Vila 24 receta nga zonja Eneida, do të gatuani në mënyrë perfekte gjithçka sa ne ofrojmë këtu, të cilën e përgatisim live. Por nëse thjesht haroni ndonjë detaj të vogël të shkruara e të përshkruara në detaje, vinë në Balkan Web. Ja ku i shihni shoqëruar edhe me një foto të bukur, foton të cilën Ida e realizon vetë në përfundim të recetës. Pra janë fotot originale të gjitha recetave që ne i gatuajmë këtu tek Vila 24. Tani është ky momenti që ne e mbyllim. Po mbyllim petën sfoliat për tartën. Bukur, bukur. Nuk hedhim petë poshtë, jo. Sepse kjo
kur gatuhet është shumë e mirë. Fryhet, ja, e bëj pak e dallgëzoj këtu në anë. Si një lule në anësore. E dallgëzoj edhe ja. Edhe do dal edhe shumë e bukur, edhe shumë e shishme. Kështu. Megjithatë, Ida gjithmonë ka dhënë sugjerime dhe alternativa në qoftë se tepron pak nga peta sfoliat. Por në këtë rast, pjekje në furr, jo, këtë e duam. Po. Ja, kështu sepse del më e pasur receta. Ja, vendosim këtu Ida që të mund të shohim të dyja apo më mirë të themi të treja recetat që përgatitëm në pak minuta sot. Të falenderoj për idet e shkëlqyera që na sjell çdo ditë. Faleminderit. Tani ne do t'i shijojmë kjo në pjekje, aty do fillojmë nga puna. Nisi da duke i shijuar sepse mua më duhet të rehatojmë në sallonin e shtëpisë për të mirëpritur të ftuarat e ditës së sotme. Vazhdim të mbaj. Faleminderit. Mirupafshim.